Çuna përshëndetje me këtë këtu me një video të re, ok, sot për të luajmë FC Mobile. Se që shikoni këtu ka ardhë java e dytë e botërorit. Shikojmë këtu ka ndonjë gjë. Ok, kemi këtu 200 gemsa ose 200 diamante. Këtu kemi me lujt me këtë. Edhe po. Tani ta shikojmë a ka ardhë ndonjë lojtar këtu. Ok, National Team B. Edhe është mbrojtës Ferdinand. De Davis Kobel, këtë në qoftë se e marr, është bukur. Kemi këtu ST Demonik, se ko emrin, Demirovic, ky është i ka gjitha të mira, vetëm kamën, shikojeni kamën. Për ata s'ban. Okej. Të, të shikojmë pak 118 shat. Okej, a bën kë edhe kë s'qen ka aq mirë, po okej. Okej, LB, Davis është raket. Edhe kemi këtu Kobel. Dhe Kobeli është i mirë, është i gjatë për të mirë. Dhe Ferdinandin, s'kam që me thanë këti, e dini vetë ju. Dhe po, ok, tani të marrim këtë, 2000 gems në 2000, me 2000 gems në store, kena një draft ticket, dhe po. Ok, tani kemi 9 draft ticketa dhe videon tjetër që do bëj të hënën, të hënën, mos harroni të gjithë të jeni gati që të vini të më bëni like e subscribe se do jetë një super video. Në videon që do bëj të hënën, kam me hap 20 e sa drafta, kam me marrë Star Passin, e keni Star Passin këtu, edhe ndoshta do të marrë Cherkin, këtë. Ku e Cherki? Diku këtu është, po të marrë. Dhe po, do jetë një super, ja, këtë. Do jetë një super video. Edhe kjo është i shpejt, driblim, pasim, shpejtësi, gjitha i kam. Kështu që është super. Kam të 5 me 5. Dhe po. Tani, ok, kemi 9 drafte, me, deri të hënën i bëjmë 22. Pa pikë problemi. Dhe po, tani do ju të regoj eventin, për ju që nuk e keni pa. Ok, të shikoj. National Call. Këtu thot me fitu 200 tokensa nga këto. Jo 200, 2000 tokensa nga këto. Këtu do të thotë me fitu 4 të më thënë me fitu 4 loja nga kjo. Si ja u them juve nga misionet e Kupës Botës, nga kjo ndeshje këtu. Unë e fitova një djetë, është më do me fitu dhe të re. Get exchange player e keni këtu. Unë e kam marrë, po nuk e di pse nuk më ka dhënë. Nëse duhet ta kem nga kjo java. Ja, këtë kam unë. Dhe po. Nështë do marrë këtë. Pedro Neto. Dhe po. Këtu thotë their team wins match shooting contributes one goal or assist next match, një variant plus, their team scores a penalty or a free kick next match. Dhe po. Tani Kjo ishte. Dhe këtu, ba, score 100 gola in any mode. Edhe këtë bona djem. Tani jemi këtu ka kronika ikonave. Këtu është Cannavaro, e kam bërë një njerë, tash kam e bërë dhe këto dyja. Sot do pres të vije kë Klose, edhe pastaj do bëj Pirlo. Dhe kemi këtu një lojtar. Dhe po. Okej, le të shkojmë të bëjmë një lojë shpejt e shpejt head to head. Jam legendary një, do shkoj FC Champions. Dhe po. Okej, nisi loja. Sulmi atij është 120, 119, 120, kurse i imi 119, 121, 120. Kështu që po i... Në qoftë se marr Cherkin edhe ata Amerikanin, unë e bëj sulmin 122 edhe shkoj pa pik problemi 123. Dhe po, mu kë sulmi e kam problemin. Kam Serginho dhe Viniciusin. Okej. Ta shikojmë shpresoj se di me lujt mirë. Okej, Sane. Okej. Mas. Uuu. Qa pritje ka bo David Raya. Nuk e di, nuk e di sa sa është që mirë. Okej. Okej, iku interneti. Mas. Ti kishte kalu dhe ato dy do ishte gol. Po s'ka gjë. Okej. Edhe po. Tani ta kalim Di Markon, okej, se Di Marko di me është më rejtë si mirë. Po s'ka gjë. Okej, Tillman, Tiago, nuk pa ta me çu këtë Tiago topin. Okej, sa me këtu? Po e kemi topin easy aty. Okej, Vinicius del para? Okej. Ta kishte pasu pak ma para nuk të kishte qenë problem hiq, po. Si faul më? Që bana? Që faul i thot kë? Si ma mori topin kë më? Okej. Që ditëm. Ja morëm topin. U, okej. Jorginho. Jorginho. Tillman, Gerrard, Vinicius, mos. Ka nuk shkova me Gerrardin, e kisha bë gol direkt. Të kisha provu pak të në shansë, na bën gol ajo. Okej, 0 me 0, kemi shpresa në pjesë dytë. U, qa pritje ka bë. Okej. E mori topin. Po si mori nuk e di. Okej, ky që kam duket lojtar se shko ka vetëm nanën e majt. Atë thash, ajo thash se shko vetëm nanën e majt. Okej, Guti, mos! Mos! Okej, s'ka gjë. O, tani do të me bë dhe i gol. Po s'ka gjë, hajde. Okej. Pse ma mori topin kë më? Okej. Kë, Këto mbrojtësat e mi nuk janë tu ditë me mbrojt, hiç. E forta me ma bërë dhe i gol. Ua qa pase. Okej. E di që jeti vetëm me vini. Pse më i të në që të kam bërë? Të kam bërë në i gja? Që të herë kur më duhesh, që të herë ik. Kur s'më duhesh, je taman. Sa në s'munësh me bë gja. Taf. Ta provoj dhe herë të fundit me Jorginhon. Të s'mlejnë me pas. Me pasu më. Vetëm t'ja pasoj Jorginhos, në qoftë se mundesh. A, ma roj lojën taf. Ta kishte zgjat dhe pak sekonda e kisha fitu nofta. Po si më bën një herë gol ky se ky është legendary të re, unë jam legendary një. Ata se kuptoj. Okej, tani do të me do të me shku dhe herë legendary një. Tani dhe i herë legendary një. Hajde. Ja, me mund t'ja dalim. T'ja shohim ekipin këti. Dhe ky është Uha Këti po se kena punë të vështirë mi bo gol. Po në qoftë se do kisha pas vetëm sulmusat, sulmusat për sulmusat më prishin gjithë punën në ekip. Mbrojtësat, hajt, munden me bëj gja, po sulmusat, Qa ka me bëj Jorginho sa taf 6 muj, 7 muj i vjetër në lojë. Qa mundet me bë për shembull Vinicius si sa është 114. S'ka shanse me bë gjë. Një lojtar vetëm s'ka që me bë punën në sulm. Ky bën një gol. Po që janë të bë, a e shaf mbrojtësat e mi, që janë të bë këto, të fletë gjumë? Okej, Jorginho. Jorginho. Okej, Dembele. Që mbrojtësat? Se kapin topin më, a kanë topin kë ka ma ja pasojnë atyne. Kështu edhe këtë total me mu, se thot kësa mbrojtësa është shkot paska. Që ma, nuk... E ftet driblimin nuk e ban. Sa easy dalin sulm më. E forta me bë gol, opa, pravëm. Okej. Që... Ajo thash, nuk e, e kanë topin kë kama nuk e, nuk e pasojnë. Jo pasojnë atyne. E ka se sa lojë kjo. Tash do të me fitu, do të me bë dhe dy ndeshje me fitu me shku për atë legendarin. Ik më sën. Okej, shpresoj se kemi kohë ne. Okej, më duket kë gol. A, po, po, ku e ka qu topin? Wow! Që ishte ajo pritje më? O, ku e qënë këtë topin, këtë tjetër e? Që e madhe dhe këtë total. E din se kam lojtarë kot. E qënë topin botin në hapësirë, krejt. Qa të dënë kë me lujt, këtu ku s'di me e qyt, i top. Edhe, edhe me pas komen të re me të re, e kështë bë gol që ata. Po pse në lojën i pas të vogël aty, e kisha bo gol. Ok, e kam unë topin. Që më shkon ka aj. Në vend se m'ju shmang, ik me ja dhan topin. Që këtë total me mu të bë power shot a këtë. Ikë se sa loj kjo. Që mik interneti tash. Sa të shkojmë së mik interneti. Po pse do i blen kot ky pa lidhje? Okej, pas. Vinicius. Tillman. Po, qa për tjerja ky më? Ue, ikë se sa... Ok, mos me bo dhe këtë gol. Ok, së bëm gol. Mos ja fut këtë tash. Qa për tjerë ja kë më? Dy herë. Dy golat sigurt. A, po në projekt nuk e kam. Për të, a, a ban me pa, jo. Ok, se shoh në video kur ta editoj. O çuna, po s'ka mundësi më, si ka mundësi. Po kjo që ishte, apo kjo ishte clean tackle, se mas këtyne. Atë kjo është qanë gol. E ke faqu David Rejan, e ke faqu me trajnu lojtar. Kjo që është Kalon. Kalon nisi. Ok, ja morën topin. Henry. Oje, ky me emër Leo. Kufa? Ok, Leo 17. Duket a shqiptar se me emër besoj se po. Ok, po jo. Oliseja një gol. Ok, ta me bë dy loja, unë me shku dhe jari legjendare. Hajde, say bye. Ok, për, shpresoj t'ju ketë pëlqyer kjo video, mos harroni bëni sa më shumë like, subscribe, klikoni dhe zilën dhe shihemi videon tjetër. Bye bye.